Mirë, teknologjia është një pjesë e pasme e kohëve moderne, jo vetëm jona si program, po duhet të përshtatemi pak aktualitetit, kështu që do të kemi tani një hapësirë të dedikuar teknologjisë. Ja, për shembull, sa po mësuam që nëpërmjet teknologjisë mund të kuptojmë se i përhapur është emri jonë në Shqipëri, tek instati. Ndërkohë që shumë gjëra të ndryshme që lidhen me teknologjinë, nga këto gjërat robotike që duken aq larg realitetit dhe janë kaq afër, ne do të na i prezantojë kolegu jon, gazetar Manto Prokopi. E jam Manto në studio. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Do të na flasë për çuditëra, Manto, sepse duket sikur në fakt këto gjëra për cilat ti do të flasësh janë fantashkencë, por në të vërtetë janë shumë të prekshme dhe reale dhe kanë filluar të aplikohen ndoshta në vende pak më larg se Shqipëria apo edhe në vendin tonë. Po mund të aplikohen dhe në Shqipëri pa asnjë problem. Aha. Na thon të kesh sa euro. Ose dollar, ose dollar, varet ku e gjen tregun. Shiko, është shumë e thjeshtë. Jemi në 2022 dhe teknologjia tani na mundson çdo gjë. Teknologjia është ajo që na ndihmon, na lehtëson mënyrën e jetesës. Dhe sigurisht mendova thash çfarë time mund të sjell për teknologjinë. Ajo që na intereson më shumë është teknologjia në kuzhinë. Pa. Të gjithë duam një mënyrë jetese sa më të lehtë në kuzhinë. Pa. Ti u tregoj për shembull krijimin e parë të teknologjisë, e cila është rubinet inteligjent. Rubinet inteligjent? Çfarë mund të ketë një që ai që e di se çfarë më pihet mua në atë moment. Eksaktisht. Është ky? Jo, më jo, avash, avash. Ai nuk e di, dëgjoj. Që nxjerr për shembull një herë verë. Ai nuk e di. Ai nuk e di, por ai i bindet komandës tënde. Okay, pra ti nuk kemë nevojë të çohesh më parë. Jo, të të brëndshëm deri na, atë duhet ta dëgjosh ti, jo frigoriferi. Eksaktisht, ti nuk kemë nevojë të çohesh fare manualisht, të hapësh rubinetin, ta kthesh nga e majti për të ngroti, nga e djathti për të ftohti, nuk është asnjë nevojë e tillë më. Ju mund ta komandoni këtë rubinet me tre mënyra. Me sistemin audio, pra me komanda me Z, me sistemin me lëvizje dhe me aplikacion nga telefoni. Kam një pyetje, duhet të dim anglisht në për ta përdorur këtë apo kupton shqip apo jo? As pak fare mund të rregullohet në mënyrën e gjuhës që ju përdorni. Wow. Për shembull, edhe çfarë bën ti? Shkruan në Google Translate në shqip, u ngrohtë edhe thot ai për ty. Warm water, dëgjoj. Eksaktisht kjo është e vërtetë. Pra ti zgjedh opsionin që do. Do ujë të ngrohtë, do ujë të ftohtë, do një gotë me ujë dhe ka sasinë e duhur që vet rubineti e mbush. Por ishte fuqe të pasaj. Sa shumë pyetje. Me pak alkol. Ujë pa alkol është një spikë tjetër më vonë që ta rregullojmë të alkoolin. Kuptoj. Tamë. Është versioni 2.0. Po, por të qëndrojmë pak te kjo. Të qëndrojmë ideja domalisht sikur mund ta merrni vesh, ideja e shmangjes së prekjes është thjesht është bazuar për shkak të COVID-19, situatës me COVID-in, duke ulur jashtëzakonisht shumë rrezikshmërinë e infektimit. Bukur. Pra është një produkt që është krijuar. Është një produkt që na lehtëson shumë punë, por edhe na ul rrezik, është krijuar së fundmi, por akoma nuk ka dalë në treg. A pra. Nëse jeni të interesuar, ky produkt del në treg në prill të këtij muaji. Në prill, pra për në muajin prill të këtij viti, më fal. Me një çmim fillestar për 675 dollarësh. Vetëm 675 dollarë më? Prit një sekondë, se pastaj në Shqipëri, po prit se një sekondë, se në Shqipëri pastaj. Të fillojmë. Marion. Duhet ti vëmë edhe atë aparatin për filtrat se kemi po, eksaktisht, sa janë disa gjëra këtu, kështu që po, u kam dhe një pyetje tjetër se ti the që mund ta komandosh nga vendi ku je ulur. Eksaktisht, po. Gotën kush ta sjell pastaj? Ajo pastaj do të thosh. Do duhet një robot për të thënë. Do duhet edhe një shpikje tjetër e saktës që mund të vinë komplet. Mënyra e parë pra ishte me komandë. Me komandë me Z. Mënyra e dytë është me sensor lëvizjeje. Pra ti eliminon prekjen direkt, thjesht me sensor lëvizje. Mënyra e tretë është me aplikacion nga telefoni. Aty e më rrat, aty e fiks nga kultura. Aty e prek i ngrohtë dhe ftohtë edhe ajo ta ngjerrë. Eksaktisht. Po një sekond, kjo me lëvizje si funksionon? E bën ti dorën kështu edhe ajo? Eksaktisht, eksaktisht. Oh. Pra ndjesh thjesht lëvizjen tënde, ndjek dhe krijon procesin e vet. Krijon procesin e vet. Po vetëm shumë edhe jam shumë ziliqare që nuk kam bërë ndonjë shpikje të tillë që të bësha një Elon Musk brenda natës. Do të një shpikje tjetër më e bukur se kjo. Prap me zënë, qëse të pëlqeu ideja që mund ta komentosh me zënë. Po sigurisht. Jan dhe frigoriferët, frigorifer me dyert xhami dhe ti thjesht e thua të hapen dyert dhe dyert hapen. Seriozisht. Janë frigorifer, janë shpikje e fundit të teknologjisë, është pikërisht këtu, të cilët komandohen, por jo vetëm kaq. Kanë mikrofon, por janë të pajisur dhe me speaker. Pra, ti jep komanda, por dhe merr informacion nga ky frigorifer. Të tipit, ti mund të kërkosh të pyesësh se është temperatura. Mund të kërkosh të pyesësh si është gjendja e ujit brenda. Dhe përpos këtyre të gjithave, duke qenë se jemi situatë pandemie, ky frigorifer është i pajisur me sistemin dritave UV. Një sistem i cili aktivizohet çdo një orë dhe sipas kompanisë prodhuese eliminon bakteret në 99.99% të tyre. Pra domethën ul drejtë apo nis shumë rrezikshmërinë çdo smundje ose çdo siç pandemi që jemi. Shiko tani na bëre lëm shmanto se ky frigoriferi që ka një mrekulli, po ja di koston. Ja di sigurisht. Është një mrekulli, po si mrekulli kushtojnë.
Kosta një frigoriferi varion nga 3000 deri në 5000 dollar. Nga 3000 deri në 5000 dollar, dhe ka dalë në shitje? Po, është në treg. Është edhe në tregun shqiptar? Në tregun shqiptar akoma, jo. Është në tregun e huaj. Po edhe në këtë rast, ndoshta do duhet që të implementohet gjuha shqipe se problemi sigurisht, sigurisht do, sepse kur krijohet me gjuhë standarde anglisht. Po besoj që në Shqipëri edhe gjuha angleze është goxha për hapur, kështu që nuk besoj se mund të huajmë sot. Thjesht duhet të zgjanojmë frigoriferin nëse tani do t'i bëj një pyetje për produktin e tretë. Do të na bësh pyetjen? Nuk e di atë përgjigjemi dot, po do përgjigjen që shkem me të. Sa shpesh ju ndodh që përgatisni një çaj të ngrohtë tani në dimër ose një gotë me kafe, macchiato? Dhe ju del një punë dhe thjesht e harroni atë çajin dhe ju ftohet. Asnjëherë duash. Asnjëherë ti? Ose Blerina Blerina vuga, Blerina është pika tjetër. Ose më ndodh edhe një gjë tjetër që rri pres për shembull të bëhet kafja dhe në çastin që kthej kokën derdhet. Tu të ndihmoj dot, por për këtë të ndihmoj, shiko. Shiko kush pika e radhës. E kupton, hallet e mia nuk e ndihmon askush. Got inteligjente. Got inteligjente. Eksaktësisht. Pra, ti bën çajin tënd, kjo got arrin ta mbajë të ngrohtë çajin tënd deri në 1 orë e gjysmë. Oh, bukur. Po. Komandohet thjesht me aplikacionin e telefonit tuaj dhe është shumë e thjeshtë. Mban bateri, mban karikim deri në 2 orë. Dhe ju shpëton jetën, do të thosha pa dyshuar fare. Ju shpëton lëngun, le të themi. Eksaktësisht. Tani unë me çajin kam një problem tjetër përgjithsisht, duhet të pres goxha derisa të mbrit temperaturën që jo, këtë nuk e ka, nuk e ka këtë opsion. Edhe unë prandaj nuk e thjesht mban temperaturat e duhura. As kafe, as çaj, se ajo që më ndodh është pres të ftohen dhe pi me një frym pastaj. Po shiko, një tjetër gjë interesante që është për këtë gotë është edhe vetë inteligjenca e saj në kontekstin që në momentin që gota është bosh, fiket automatikisht. Pra nuk lejon që të harxhojë energji të tepërta. Është me bateri si funksionon sot? Me karikim. Me karikim. Është me karikim. Pra në bateri dhe bateri karikimi i saj mban, po në pjesën fundore ka një tjetër kjo është edhe në formë pjate e cila e karikon dhe zgjat 2 orë. 2 orë. Këtë produkt mund ta marrim edhe në Shqipëri sepse gjendet online. Me një çmim prej 100 dollarësh. Kështu që nuk besoj se është një çmim i cili. Atë duhet as të di gjuhë shqipe. Se ke thonë atë 100 dollarë sikur. Domethënë në një familje me 4 veta, një servis me këto gota shkon 400 dollarë. Jo, më vërtet që është një shpikje që ja vlen, dhe kur po lexoja, më duk vërtet shumë interesante, sepse mua shpesh herë më ndodh që marr diçka por ose diçka dhe thjesht ftohet. Harron. Dgjoj, shumë e bukur në fakt, edhe vazhdojnë njerëzit shpikin gjëra nga më të ndryshme atë për çdo hall që u del në familjet e tyre. Unë po lexoja këtë, ti vendos temperaturën i personalizon si të duash të gjitha të dhënat që dëshiron, por më iku fotoja nuk e lexoj dot vazhdimin. Po ajo është kryesore, domethënë vendos temperaturën dhe personalizon të dhënat që ti dëshiron vetë dhe ajo ka për borx në gjuhën shqipe ta mbaj deri në 1 orë gjys. Ecë me një tjetër shpikje, kemi tjetër? Shpika tjetër është kemi që çkem me të, dhe është që edhe mua më pëlqen shumë kjo shpikje. Kam përshtime tu do të bashkohesh Zhaku me mua, të ka ndodhur ndonjëherë të gatuash zhak mish dhe ose ta degësh ose të mos ta gatuash se duhet. Nuk e di më ka ndodhur ndonjëherë kundërta. E kupton? Ah, çike, okay, çike. Nëse kjo hyn në punë, kjo hyn në punë gjithë anvisave të cilat her pas here mund të gabojnë disi me skuqjen e mishit. Puna ime. Eksaktësisht. Vetëm me anë të aplikacionit të telefonin tuaj dhe me anë të sensorve në pahën e gatimit dhe në tigan, arrin të kontrollosh gatimin që nga fillimi deri në fund, temperaturën e mishit dhe temperaturën e tiganit. Kështu evitoni çdo mundësi djegëje ose çdo mundësi mosbërje sa duhet të gatimit tuaj. Kjo është pika që unë dashuroj. Edhe unë gjithashtu. Sa kushton pëlqeka? Gjendet online, është për të theksuar, pra mund kemi mundësi aksesi edhe në Shqipëri dhe kushton 500 dollarë. Blerina, unë kam ditindjen për 2-3 muaj. Do mblidhemi me gocat. Po mua më pëlqen shumë ajo shpreha në reklama për vetëm Për vetëm 499.99 dollarë. Po kjo mund ta gjeni çfarë? Box më duket e maj, më duket një box. Jo, bën jo. Grirës e mishit. Makarona. Jo. Peshore. Sushi. Jo. E të mershme. Mos në lëpë ka shumë. Po t'jap një ndim, këtë ndimon të mos harosh. Oh, pritë edhe kam më përqen shumë. Që nga e të mershme. E di ku vendoset? Në koshin e mbeturinave. What? Për shembull, gatuajm pasta me ketchup. Ketchupin e përfundojmë dhe e hedhim në koshin e mbeturinave. Dhe harrojmë ta blejmë përsëri. Momenti që ne e hedhim në koshin e mbeturinave, Blerina po ka pagë këtë gjëja. E gjeti dhuratën Blerina. Ky produkt, ky skaner skanon produktin që ju hidhni me dy opsione, ose skanimin e vet ose me anë të zërit. Dhe shton direkt në listën e produkteve që duhet të blini në telefonin tuaj. Pra është lidhur me telefonin.
Mua do të pëlqente shumë për letrën higjienike. Po shumë mund ta përdorësh për shumë. Kështu që është perfekte. Është një ndër të gjëra që nuk duhet të mbetesh kurrë pa në shtëpi. Unë kisha një batut për të, po ta them në publicitet, më mirë. Okej, kemi shojmë edhe një produkt të fundit edhe pastaj ka. Është edhe produkti i fundit. Kjo është ajo për alkoolin që folën pak çfarë. Sa shpesh ndodh, nuk e di sa shpesh ndodh të dyave, që t'u vjen miq në shtëpi e donin të qerasin me koktejl, por thjesht për toni. Bravo. Nuk donin të dilni për raste Covidi, për shumë gjëra. E u keni një produkt, një makineri që krijon koktejle për ju. Si funksionon? E thjesht, me shumë baza të ndryshme, shurupi dhe me katër baza alkooli, të cilat janë rum, whisky, vodka dhe të tjerë, krijon koktejle nga më të ndryshme dhe më shumë llojshme. Wow. Dhe me vetëm një buton, me butonin përkatës, keni mundësi të zgjidhni sastinë e alkoolit që dëshironi në pije. Shishi, që mos thuash ma bëri të hollë. Ma bëri me hile, makineria, në fund. Eksaktisht. Shumë interesante, po duhet t'ia vendosim ne ato përbërësit që ka brenda formulën. Por që thjesht zëmendson baristën që dëshkruhet në. E kuptoj, pra nuk ti nuk ke nevojë për ato gotat e vogla që masin CL-t, as për shakerat, i mat kjo për ty, as për shaking. Eksaktisht, eksaktisht. Ma në thona, ke kënaqër, ishte shumë argëtuese dhe shumë e formuese në pjetë të fa. Ma të kjo e fundit, se me ndoj që do hap një bar. Mund t'a gjeni online dhe të fundit dhe fillon në shmi fillestar për 370 dolarës. I mban mund të gjitha, ma në të është një makineri kompjuterike për vete, besoj që ajo nuk të duhet ajo që të kujton se qëfar ke harruar të blesh në kuzhinë. Mund të më duhet, po më shumë jo. Tani ne do të të kërkojmë që të na rikthesh prapë javën që vjen, sepse është një rubrikë që do të donim ta kishim dhe është shumë e bukur. Me shumë kënaqësi. Do të shihemi përsëri javën e tjetër. Shpikjet e reja teknologjike do të na vi gjithmonë, çdo të hën, Manto Prokopi. Fiksoni mirë këtë fytyrë këtë. Publicitet, rikthehemi në studio.